Brukseli, Belgjika është një nga vendet që unë nuk është se e kisha konsideruar ndonjëherë për pushime, ose për fundjava, ose për udhëtimet e mia familjare, dhe do thoni ju se ku i gjen lekët ti që udhëton kaq shpesh. Kësaj radhe mi ka paguar familja, sepse pas sa ditësh kam ditëlindjen. Qëndroni deri në fund video sepse do të zbulojmë shumë qytete të Belgjikës, por jo vetëm, pasi do të shkojmë dhe në Holandë. Ora shënon 15 dhe është ditë e shtunë. Ja ku jemi edhe në avion, u akomoduam, më pak njerëz paska, më shumë hapësira për bagazhet, dhe me që jemi gati, përpara se të nisem, doja t'ju informoj që sa herë që udhëtoj jashtë shtetit, unë përdor internetin e Smart eSIM. Jam gjendur shumë mirë realisht dhe nga udhëtimi i fundit nuk arrita t'i konsumoj gjitha megabajtet ose gjitha gigabajtet, deva një paket $2.50 ose €2 për 3 giga për 3 ditë dhe ishin më së mjaftueshme. Ndërsa tani u futa në aplikacion dhe mora një paket për një javë me 10 giga për në Belgjik, ndërsa kur shkoj në Holandë do marr dhe 1 giga për në Holandë. E t'jemi sinqert, është shumë i lirë në raport me gjitha ofertat dhe paketat e tjera të internet. Me roaming nuk krahasohet deri, roaming të green. Kemi dhe pak minuta, po udhëtimi është rreth 2 orë pak. Për herë të parë vi edhe unë në Belgjik ose në Bruksel. Sapo zbritëm nga avioni dhe prem biletat e autobusit për në qendër të Brukselit. Edhe bileta për person për 3 ishte €20.59, ndërsa për fëmijë 19.99 cent, pra një skonto qesharake. Do ndërrojmë 2 autobus, pra do udhtojmë për rreth 1 orë deri në Bruksel. Dhe pastaj do marrim një tjetër urban qyteti dhe do shkojmë tek apartamenti që kemi rezervuar. Zbritëm nga njëri autobus, pra nga aeroporti Brukselit deri në Bruksel mbante rreth 50 minuta, ndërsa tani do marrim një urban numrin 96. Ju duhet interneti me se s'bën këtu se ndryshe nuk e gjeni dot Stambollin duke pyetur, kështu që kur e keni Stambollin në xhep, e keni dhe më të thjesht për ta gjetur vendin ku doni të shkoni. E gjetëm në të 6-ën, edhe pak minuta e nisem. Ja ku mbritëm dhe apartamenti ishte vetëm 20 minuta me këmbë larg qendrës. Për herë të parë e gjetëm edhe shumë shpejt. Gëxhej madh, po nuk është se na duhet. Po ishte gëxhej shtrenjtë faktikisht. Pas ka një balkon të vogël. Ishte 120 euro nata këtu. E shaj mos kam vënë një shishe ujë në frigorifer? Pa. Bravo. Do t'i le bakshish. Po këtu që e kishte? 2 tualete. Bukur. Është ora 8:30 e mbrëmjes dhe dielli akoma nuk ka perënduar dhe ne e shfrytëzojmë të mundësi sepse kemi ardhur pak vonë dhe të shikojmë qytetin. Cila është përshtypja e parë që sapo mbrin në Bruksel? Okej, qytet i madh, me aq të paktën sa pam. Shumë komshmëri njerëzish. Nga kombe të ndryshme, raca të ndryshme, dhe ajo që të bën përshtypje është se nuk është dhe aq i pastër, dhe nëse do të më pyesni nëse do ta zgjidhja për të jetuar, ja. Është pak nxehtë, nuk është freskët, pra edhe pse jemi në fund të maj, data sot është 23 maj, dhe përveç kësaj në çdo rrugë ndjehet hera e hashashit, e marijuanës, si duket konsumohet masivisht në çdo rrugicë, në çdo bar. Dhe shpresoj që deri në darkë mos t'jem tap. Ja, shikojeni pak pas shpinës time.
se nuk I xhiroj dot se mos ndezim në isharore. Ja më, na vinana është në shqiptarve. Ku I lëm veturinat kështu rrugëve në maksimumi I hedhim nga kati 4. Ndërsa tani jemi duke shkuar tek qoshja më e famshme e Brukselit. Aty ndodhet dhe zona më humoristike, djaloshi që urinon mbledh përpara tij miliona turist nga e gjithë bota, thjesht për të parë një statujë që është pak më shumë se gjysmë metri. Sipas legjendës së vendasve, ky trim me bibilusht në dorë ka shpëtuar qytetin nga shkatrimi duke urinuar mbi fitilin e një bombe të madhe shkatrimtare. Nuk mbaron këtu, por ky pipanjos ka veshur mbi 1000 kostume. Madje edhe veshjen tradicionale shqiptare e ka veshur ai. Bëjmë çokolata Dubai në 100 herë më të mira. Ndërsa tani kthehuni pas në kohë dhe shikoni përreth. Jemi zyrtarisht në Grand Place, zemrën e Brukselit dhe padyshim një nga sheshet më magjepse në botë. Me arkitekturën e tij 360 gradëshe të stilit gotik dhe barok, ky vend duket sikur ka dalë nga një prrallë. Në njërën anë keni kullën madhështore të bashkisë që ngrihet 96 metra në qiell, ndërsa përballë saj duket shtëpia e mbretit, ku ruhen edhe garderobat e famshme të djaloshit Manikin Peace, që pam pak më parë. Ndërtesat e tjera që na rrethojnë kanë qenë selite e tregtarëve të vjetër të qytetit, që nga furtarët e deri tek rroba qepsit, dhe secila ka simbolet e veta unike në fasadë. Ky është edhe sheshi kryesor në Bruksel, një nga më ikonikët. Më përpara, pra në shekullin e 12, ka qenë pazari kryesor I qytetit, dhe që nga viti 98 ose 2000 në mos gaboj, është pjesë edhe e trashëgimisë kulturore të UNESCO-s. Këtu janë xhiruar edhe shumë filma, dhe shpesh turistët e ngatrojnë me filmin Bruges, që mendojnë se është xhiruar këtu, në fakt nuk është xhiruar këtu. Mbetet një nga sheshet më të bukura në Evropë, edhe nëse shikoni edhe stilin që kanë ndërtesat, dominon stili barok edhe gotik. Po pres radhën për birra, dhe nuk e di nëse e keni dëgjuar që në Belgjik ka mbi 1500 lloje të ndryshme birrash. Provojmë njërën nga këto. Hello. Hi. Traditional beer? One? Two. Which one is maybe Trappist? No. Okay. Two traditional beer. What? Traditional blonde. Okay. Omer. Okay. Perfect. May I pay cash? No, card. Only by card? Okay. Ne paguajmë vetëm me kartë. Thank you. 7 euro bira, 2 bira 14 euro, mund të paguaj vetëm me kartë, por nëse e kthen gotën mbrapsht, merr dhe 4 euro mbrapsht. Zuar. Birë tradicionale belge. Nuk ishte ajo e famshmja Trappist që e kanë prodhuar murgjit një herë një kohë, po ishte prapë përsëri një birë tjetër tradicionale, edhe vendi. Vërtet shumë e mirë. Edhe kjo është një nga galeritë më të vjetra të Evropës, edhe këtu gjen shumë dyqane
restorante, bare, po kryesisht gjen edhe dyqane çokolatash, shumë të ëmbël këto belgët. Dhe është një nga më të vjetrat në Evropë. Ne kemi ardhur në një orar që shumica e dyqaneve janë të mbyllura, ora është 10:30 tani. Matej po thot që ka një insekt brenda, ka një miz brenda, ka një insekt. Jo, ka disa. Disa insekte. Po janë lule shtry dhe belge këto më babi, i shesin me mish brenda. Tre patate si puna kësaj, një birë, një shishe ujë dhe një cheeseburger, 25 euro. Na bëf mirë. Kaq edhe për sonte dhe qëndroni ende në video pasi nesër do të shkojmë në një tjetër qytet të Belgjikës. Natën e mirë nga Brukseli. Mirë mëngjes nga Brukseli dhe sot është një tjetër ditë e bukur sepse do mundohemi që të vizitojmë 2 qytete, por le ta fillojmë me të parin. Si fillim na duhet që të marrim Urbanin për të shkuar tek terminali i autobusëve për të lëvizur nga Brukseli në qytetin tjetër që po uale surprizë. Autobusi vonon 10 minuta dhe nëse e marrim rrugën këmbë, na mban 14 minuta. Vendosëm të ikim në këmbë deri tek terminali për shkak se kemi mundësi dhe të hapim syt apo të shohim lagjet e Brukselit. Për fundjavë, biletat e trenave ishin 2 fish. Nga 8 euro që kushton se bileta, paguam 16 euro për tritur, ndërsa 6 euro për fëmijët dhe ishte edhe për fëmijët ishte 2 fish 13 euro. Comunque informazioni zero per giù di noi. Dëgjuat italianin, po ankohe, informacione tha zero, më kej se ke neta. Ne s'kemi trena fare, jemi rahat. Gjetëm një vend që kishte shumë vende bosh. Shpresoj që mos na vënë gjop, se është klasi i parë, biletat i kemi klasi i dytë. Po që do bëjmë rolin e budallajt, s'kishte vend atje. A plena jo shprehja like pos në tren. Kemi mbritur në Gent edhe zgjati 28 minuta, 30 minuta diçka e tillë udhtimi, nuk erdhi njëri të na zbriste nga first class. Duket bukur që nga stacioni i trenit, imagjino si mund të jetë, po megjithatë ta shohim. Tashi duhet të ikim se do vizitojmë Gentin. 4 euro e gjysmë cappuccino, uji 3 euro, 3 euro e gjysmë macchiato. I lash dhe 1 euro bakshish dhe më falenderoj deri tek thesa ndaj matan. Nëse Brukseli është mendja e Belgjikës dhe Bruges është muzeu i saj, Genti është padyshim shpirti i saj rebel, artistik dhe i gjallë. Është një parajs vizuale ku mesjeta dhe kultura grunge bashkëjetojnë në mënyrë të përsosur.
Thonë që ky qytet është një xhevahir i fshehur. Ky qytet studentor ofron një atmosferë të gjallë, larg turmave të mëdha turistike. Destinacionet kryesore që mund vizitohen në pak orë janë Kështjella Gravenstein, një fortesë vërtet mesjetare e vitit 1180, vendosur fiks në qendër të qytetit dhe e rrethuar me ujë. Rruga e grafiteve, një rrugicë e kthyer në telaj të hapur të artit urban. Kulla Belfri dhe Katedralja e Shëmbavos, dy monumente madhështore të UNESCO-s që dëshmojnë historinë e pasur dhe ruajnë kryeveprat e artit botror. Diçka tjetër që mbase edhe juve ju bëri përshtypje është se Genti ka qendrën më të madhe në Belgjik pa makina, vetëm këmbësor dhe biçikleta. Këtu jetojnë rreth 300.000 banor dhe gati 1/3 e tyre janë student. Pjesa më e madhe e restoranteve shërbejnë vetëm ushqime vegetariane. Në afërsi të Gentit ndodhet edhe fabrika e prodhimit të markës suedeze të makinave Volvo. Mos ankoni për çmimet akullore vetenese, vetëm kjo kushtoi 5 euro e gjysmë. Genti është një nga qytetet më të bukura të Belgjikës me këto ndërtesat mesjetare. Realisht nuk duhet humbur nëse vizitoni Belgjikën, Brukselin, sepse janë lehtësisht të aksesueshme. Pra nëse vjen në Bruksel, ti mund të vish për gjysmë ore, mund të vish në Gent, nga Genti në një qytet tjetër. Ja ku jemi përsëri në tren dhe po kthehemi në Bruksel. Kemi hyrë në metro dhe jemi duke shkuar për të vizituar një nga monumentet më ikonike të Brukselit, është ajo Atomium ose Atomi, pra është 165 miliard herë më i madh se sa mund të jetë një atom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 topa janë gjithsej. Ja ku erdhëm edhe tek Atomi, është gati 100, mbi 100 metra e lartë, 9 sfera atomike u vendosën rreth 80 vite më parë, në mos gaboj, në vitin 1958, tani nuk e di, jam shumë i lodhur, bëjnë vetë llogarit, nëse bëjnë 78 apo jo. Fillimisht belgët atëherë menduan që ta vendosnin për paktën 6 muaj, por më pas kuptuan se mund të bëjë një atraksion i vërtet turistik dhe e lanë sot e kësaj dite. Mirë, edhe me çmimet, 10 euro një waffle. Se ishte Atomium. Dhe sigurisht që nëse vini në Bruksel, keni mundësi që të shikoni të gjithë Evropën. Do t'ua tregoj tani në pak minuta. Europa ja ka mbyllur dyert shqiptarëve gjithmonë. Edhe tani ishte mbyllur, çfarë të them unë. Kemi ardhur në një restorant italian dhe do ham pizza dhe pasta. Një diavola dhe një margherita. Dhe 2 bira. €60, edhe me faturë dore. Sinema, shqiptarët, se që kanë më shumë italianët. Kaq edhe për sonte, nata e dytë këtu në Bruksel, nesër do ikim në Bryzh, do të shohim se çfarë bëhet andej, si gatuajnë andej, sepse nesër kam ditëlindjen. Ja ku tek stacioni autobusit dhe tash do ikim të marrim trenin.
Këtu jemi në radhë për të prerë biletat. Edhe këtu ju duhet kartë, se siç po e shikoni janë automate, pra makina. Do që prek tre në fakt. Presim trenin dhe shpresojmë që t'hipim, se shisa njerëz paska. Paguan klasin e dytë dhe gjithmonë të rastis first class. Është i mbi ngarkuar, nuk kishte vende. Ja ku zbritëm edhe në Bryzh dhe nga stacioni i trenit deri në qendër është 20 minuta në këmbë. Se harrova t'ju them që bileta nga Brukseli me tren deri në Bryzh kushtonte rreth 12.5 euro. Dhe vajtja ardhje 25 euro, diçka e tillë, për person. Udhëtimi për në Bruzh nuk është thjesht një zhvendosje gjeografike, por një kalim i fshehtë përmes një çarje në kohë. Sapo këpucët e tua ndeshin kaldrëmin e parë të vjetër, zhurma e botës moderne zbehet dhe zëvendësohet nga përplasja e lehtë e thundrave të kuajve mbi gur. Dhe nga shushuritja e prehershme e ujit që gjerpëron mes mureve prej tullash të kuqe. Qyteti të pret si një prallë e ngrirë në shekullin e 14, ku çdo ur guri dhe çdo çati në formë shkalle duket se ka mbetur e paprekur, sikur koha të kishte rënë në një gjumë të thellë e të pambarimt. Në qendër të qytetit ngrihet kulla Belfri, një rojtare e lashtë prej guri që numëron shekujt. Edhe pse duket si një qytet i fjetur prrallash, Bruzhi pret një numër mbreslënës prej rreth 8 deri në 9 milion turistë në vit. Shumica e tyre janë vizitorë ditor që vinë për të shijuar magjinë e tij për pak orë, çka do të thotë se gjatë ditës sheshi kryesor gumzhin nga jeta për t'ia lënë vendin një qetësie mistike sapo bie nata. Për sa i përket ushqimit, Bruzhi është një parajsë e vërtet e shijeve të pasura. Këtu drekuam edhe ne. Way too long to think because 2:30 we close our kitchen. Okay, it's You okay. can choose this one or this one. Thank you. Okay. Sa po erdhëm në një restorant tradicional këtu në Bryzh, unë porosita një pjatë tradicionale, nuk e di se çfarë ishte pjata, mora vesh që ishte mish, po ta shohim, më sugjeroi kamarieri. Dhe birë tradicionale sigurisht. Ja gëzuar. Një nga gjërat e pakta dhe të shumta që më ka pëlqyer nga Belgjika është bira. Realisht, domethënë, 2-3 bira që kam provuar më kanë pëlqyer shumë. Thank you. How is called this? Stoverij, Stoverij beef stew. beef stew. Thank you. Okay, with dark beer. Okay, thank you. Rova që më tha. Mish i gatuar me birë të erët, dark beer, ose birë jo bjonde, dhe më tha. 108 euro. Mendoj se çmimet janë okay, të arsyeshme. Për kuptuar se ku jemi, ha? Shumë karroca me kuaj shenë nëpër qytet dhe nuk janë thjesht një atraksion modern për të bërë foto. Ato janë një traditë e gjallë dhe e mbrojtur me ligj që lidh të shkuarën me të tashmen. Përpara se të shpikeshin makinat, karrocat ishin mënyra e vetme e transportit nëpër rrugicat e ngushta mesjetare të Bruzhit. Qyteti ka vendosur të ruajë këtë traditë me fanatizëm, duke i lejuar karrocat të nisen nga sheshi kryesor për t'u dhënë udhëtarëve të njëjtën ndjesi që kishin tregtarët e pasur të shekullit të 14, ku ritmi i qytetit nuk matej me sekonda, por me përplasjen ritmike të thundrave të kuajve mbi gurët e lashtë.
Lëm pas Bruxhin dhe me tren udhtojmë drejt një tjetër qyteti, Anvers ose Antwerp. Është qyteti i dytë më i madh i Belgjikës, një qendër e fuqishme ekonomike dhe një perl kulturore e vendosur buz lumit Scheldt. Ai njihet botërisht për dy gjëra kryesore, si kryeqyteti botëror i tregtisë së diamantëve dhe si avangardë e modës evropiane. Qyteti ndërthur në mënyrë perfekte historinë me modernën. Nga njëra anë, ai krenohet me stacionin e tij hekurudhor madhështor, nga më të bukurit në botë, dhe sheshin historik Grottemark. Duke ecur nëpër qytet, një surprizë e bukur na shfaqet përpara. Shikoni pak se çfarë koincidencë, restorant shqiptar, edhe menuja është në shqip. Antipas tradicionale, fërges tradicionale. Një tjetë Allah. Përshëndetje. Na e bëre zemrën mal. Mund të ulem tashi? Hajde ullu. Unë jam Iliri. Gëzohem, morsi. Si je? Iliri. Kemi Unë e kam ndezur të, jam duke xhiruar. Ti duhet jesh pranari tani? Po. Unë erdha rastisht, pash Ilirian dhe kur pash menun që ishte në Shqip, kishte dolma, kishte fërges, Ato që janë kishte Shqipëri, i sallat. bëjmë më të mira se Shqipëri. Filloj po më rrifte zemra, s'po më haj më. Si je? Mirë, do, mirë. Ke vite që jeton këtu? Kemi 28 vjetë Belgjik. Në Belgjik. Po. Kjo është TikTok, e? Jo, kjo është YouTube. YouTube. Pse vendoset hapësh të restorantin këtu? Shqip. Shqip, e. Se u lodha nga kuzhinat greke, italiane, të tjera dhe vendosa ta bëj shqiptare. E vendoset ja vendosësh edhe iliriane. Ilirian, po Iliri jam i ne. Ilir, edhe unë Ilir e kam emrin. Ta gëzosh. Tashi më thoni ju nëse e kam unë gabim apo jo, a ka kënaqësi më të madhe që të pish birrë shqiptare mu në mes të Belgjikës? Peja, Anvert. Në zëmë. Anvers i them unë. Anvers në sojës. Jam me Olsin, me pronarin e lokalit që sapo është hapur prej 5 muajsh në mos gaboj, a shumë se 5 muajsh Ilirian bar restorant. Në një nga zonat më të vizituara të qytetit. Ushqimet janë gjitha tradicionale. Tradicionale dhe menu shqip. Dhe baza e ushqimeve çdo gjë, produktet vinë nga Shqipëria. Nga zojt e fshatit e tëra me radhë. Zojq fshati, bio, e? Bio, nga Mallakastra. Edhe nga Mallakastra. Gëzuar me shqiptar të mirë. Po kemi edhe nga Shqipëria etnike, nga Shkupi. Fatmirin dhe Neo. Gëzuar çuna, ju uroj shëndet. Se na erdhe, të paçi. Nuk e di se çfarë ndjesi e keni ju, po unë jam i emocionuar sepse takova ca shqiptar që kishin hapur një restorant mund mes të Anversit. Dhe me patriotët tanë ndajemi për këtë javë dhe shihemi në javën e ardhshme, por mos harroni udhtimi vijon me Amsterdamin.